Mirëmëngjes nga Gjakova. Unë dhe Hekri, Rion e kemi lënë shtëpi në gjumë. Se mbrëm ka fjet jashtë në borë dhe Hekri s'po e gjente dot ku ndodhej. Rion ka fillu nga bëj lojra. Jo, ai faktikisht po kënaqet shumë këtu se nga që janë shtëpit private dhe mund të dalë, bëj çfarë dohet vrapoj, por që është llastuar, është llastuar. Nuk e di, ndoshta ndjen faktin që un jam shtatzan edhe kush e di si ndihet. Burare që Hekër, ne nuk ju kemi thënë akoma njerëzve gjininë e bebit. Kan kalu javët. Ok, kemi qenë dhe me pushimet e mdrejtën, pas e jemi këthyër, jemi marrë pak me gjërat në shpi, dhe se kështë se kemi pasur mundin shumë, më sakë nga ka shpëtuar këtë detaj. Ka ardhë moment të t'jau themi njërës. It's... Ideja është këshu që ne nuk është se kemi bërë gender reveal, sepse ju e mbani mend që un kam bër niftin javën e 10. Un faktikisht zgjodha që të bëja më mirë niftin, që të ishim të sigurt për bebin, se si ishte bebi e tjerë. Dhe në momentin që bën niftin javën e 10, të thonë edhe gjinin. Sigurisht, nëse ti nuk don ta zgjedhësh, ta mos dish, e zgjedh. Por me që ky është fëmija i parë që kemi, nuk është se për ne kishte ndonjë efekt special po të bënim gender revealin, sepse ne s'kemi fëmijë tjerë, kështu që nëse është vajzë apo djalë, për ne mirë është both way. Ndoshta e prisnim ndonjë gender reveal, nuk e di, se më keni shkruar edhe në Instagram. Por që është e vërteta, siç thash, për këto arsye ne nuk kemi bërë, por mua rëndësi ka që bebi të jetë mirë, të jetë shëndoshë mirë, të vazhdoj të jetë mirë, se akoma unë jam në javën e 23, kështu që ka akoma dhe 17 javë. Rio, jemi gati ta themi? 1 hour later. Përsëri, se gender reveal-i pati një break. Si që shini, kemi ardhur këtu në lumin e Renikut, në kanionet e lumit të Renikut. Hekër, je gati për ta thënë? Po. Thell, mendoj që se cili nga ne ka pas dëshirë për diçka, por për ne është e rëndësishme që bebi është healthy. Si tjetë vajzë, qik, apo djalë, qunë, 6 dialekt. Tamam, 6 dialekte të ndryshme. Rio po hambar. Rio po hambar si lop, sikur s'ka ngrënë ndonjëherë në jetën e vet. Okej. Tararararam, gati. Do ta lë knalsin ty. Mua do ta lësh apo ty? Po s'është kjo që në dëshira jote. 1, 2, 3. It's a boy. Është djalë. A ke pasi e dhja? A, përjë. Sa e përjë. Unë gjithmonë e kam pas, e kam par veten si mam gocash, por edhe djali për mua është një loj, rëndësi ka që tjetë mirë, se ne do dhe duham shumë. Taran! Kurse e kërdije se që ka dash? Ja, ja, pse bësh, to? Thuat vërtetën, Hekri thell ka dash djalë. Edhe gjithë e dim. Dhe ka marrë për sipër dhe të gjej emrin. Kështu që nëse keni ndonjë sugjerim, më komentoni poshtë. Thjesht Rio, do i keni shok, s'do i ke shoqë. Si si është bërë Rio. Rio është zhull. Shihemi video të ardhshme. Ciao. What we